motra që nuk ekzistonte kur Drita ishte fëmijë. Shtëpia e tyre ishte një botë e mbyllur nga zhurma e zogjve dhe aroma e kafeje të pjekur. Ajo dinte çdo pëllëm të dhomave, çdo shkallë druri dhe çdo zë të prindërve të saj. Por një boshllëk i palexuar rrinte gjithmonë pranë dritares. Një vend që dikush tjetër do të duhej ta mbushte. E rritur si e vetme, me fotografi të dy prindërve të qeshur në mur dhe me histori që përfundonin gjithmonë me fjalët ti je mrekullia jone vetme. Drita mësoi të mbante vetes mallin si një gur të çmuar, të fshehur për botën. Kur lajmi i vdekjes së prindërve rrej një heshtje në banesë si një stuhi, ajo mendoi se humbja do ta thërriste vetëm vetminë e saj të zakonshme. Por në mes të letrave, dokumenteve dhe një kuti të vogël me letra të ngushta, ajo gjeti diçka që theu botën e saj të ndërtuar me kujtime të gjetura. Një emër që përsëriti në certifikën e lindjes së nënës, një emër që nuk kishte të bënte me asnjë prej fotove në mur. Një emër që i shpjegonte pyetje që ajo kur nuk kishte guxim t'i bënte. Një motër binjake, e fshehur, e zhdukur që nga dita kur Drita ishte vetëm 3 muajsh. Zbulimi nuk ishte një reflektim i ngadalt. Ai ishte një shpërthim që hkroi gjithçka. Kujtimet e saj fëmijërore morën ngjyrë tjetër. Premtimet e prindërve u dukën si perde që kishin fshehur diçka më të errët. E gjithë jeta që Drita njihte u sfumua përballë mundësisë se dikush tjetër, një tjetër copa e vetes së saj, kishte jetuar jetën që do të duhej të ishte e përbashkët. Dhe kur hetimet e saja filluan të zbulonin fakte që përziheshin me gënjeshtra, emra që ktheheshin, dokumente të manipuluara dhe një rrjet heshtje që mbështillte familjen, zemra e saj u mbush me një ndjenjë të re e të akullt, hakmarrje. Por hakmarrja që vinte nga një shpirt i vetmuar nuk ishte e thjeshtë. Ajo kërkonte plan, durim dhe një forcë që Drita nuk e dinte nëse e zotëronte. Motra që nuk ekzistonte, nuk ishte vetëm një emër në një dokument. Ajo ishte një pasqyrë që reflektonte plagët e fshehura të një familjeje dhe sekrete që shumë njerëz kishin për të mbajtur. Drita duhej të zbulonte se kush e kishte vendosur atë pas perdes, pse e kishin ndarë nga jeta e saj dhe, më e rëndësishmja, nëse kjo motër kishte varrosur urrejtja apo plagë që kërkonin vetëm ngushëllim. Kështu nis udhëtimi, një rrugë ku e kaluara dhe e tashmja përplasen, ku së vërtetës i duhet i përvishet me kujdes. Dhe ku çdo hap do të zbuloj, ngadalë ose shpejt, se çfarë do të bëj Drita, a do t'i josh hakmarrja, apo do ta zbuloj se lidhjet që thyhen mund të ngjiten përsëri me gjak dhe me rreze të reja të dëmshurisë. Kutia e ndaluar në dhomën e prindërve, aroma e rrobave të vjetra dhe parfumi të nënës përzihej me pluhurin e viteve. Drita kishte kaluar gjithë mëngjesin duke rregulluar sendet, pa e ditur pse duart i dridheshin çdo herë që hapte një sirtar. Kishte diçka në ajër, një ndjesi që e bënte të ndihej sikur po hynte në një territor të huaj. Edhe pse ishte rritur aty, në fund të dollapit, pas një batanie të trash leshi, ajo pa një kuti druri me kapak të gdhendur. Nuk e kishte parë kur më parë. Nuk kishte asnjë emër, vetëm një rip të zi të lidhur fort, si për ta mbajtur të mbyllur për jetë. Drita e preku me kujdes, si të kishte frikë se mos diçka e gjallë do të dilte prej saj. Kur e hapi, gjeti disa fotografi të zverdhura, një biberon të vjetër dhe një letër të palosur. Fotot tregonin një grua të re, nënën e saj, duke mbajtur 2 foshnja. Drita ngriti syt me shok. Njëra ishte padyshim ajo, fytyra, syt, buzëqeshja, por tjetra ishte njësoj. Binjake. Jo, kjo nuk është e mundur, pëshpëriti ajo, me frymën që i ngriu në gjoks. Letra ishte shkruar me dorë, me shkrimin e nënës. Nëse ndonjëherë e gjen këtë, dije se gjithçka u bë për të të mbrojtur. Të falem për çdo gënjeshtër. Ajo nuk duhej të vuante më. Asaj. Drita lexoi me zë të dridhur. Kush është ajo? Në fund të letrës ishte një emër, Elira. Ajo ndjeu sikur dyshemeja i lëvizi nën këmbë. Elira, një emër që nuk kishte dëgjuar kur. A mund të ishte kjo vajza në foto? Një motër e fshehur, një binjake që prindërit e kishin hequr nga jeta e saj. Pse? Drita gjeti një dokument të zverdhur të spitalit, një certifikat lindjeje ku figuronin 2 emra, Drita dhe Elira Dervishi. Njëri ishte shënuar me laps si jeton, tjetri nuk jeton, por në shkrimi i mjekut ishte fshirë. Fjalët filluan t'i humbnin kuptimin. Zemra i rrihte aq fort sa ndjente dhimbje në kraharor. U ul në dysheme, duke parë foton e 2 foshnjave që qeshnin. Ajo ndjeu se gjaku i saj po rrite nëpër një rrëfim që askush nuk kishte dashur ta tregonte. Në atë mbrëmje, ndërsa shiu përplasej në dritare, Drita vendosi të shkonte në spitalin ku kishte lindur. Duhej ta dinte të vërtetën, pavarësisht sa e dhimbshme do të ishte. Në dosjet e vjetra, pas kërkimeve të gjata, një infermiere e moshuar më në fund foli. Po, mbaj mend nënën tënde, zonjën Lule Dervishi. Ishte e dëshpëruar atë natë. Një nga binjaket ishte e sëmur rënd, dhe një burr i huaj erdhi në mes të natës për ta marrë vajzën. Drita ngriti syt me frikë,
Çfarë burri? Kush ishte ai? Nuk e di. Kishte theks të huaj, tha se do ta shpëtonte. Dhe pastaj, ajo vajzë nuk u pa më, një fjalë mbeti në mendje. Shpëtonte. Nga çfarë? Dhe pse nënën e kishte ndjekur një heshtje kaq e rëndë për dekada? Në dalje të spitalit, ndërsa nata binte mbi qytet, drita ndjeu për herë të parë një prani pranë vetes. Një ftohtësi, një hije që e ndiqte nga pas. U kthye dhe pa pasqyrimin e saj në xham. Por për një çast, sytë që e shikonin prej andej nuk ishin të sajët. Ishin të njëjtë, por më të errët. Ajo e kuptoi atëherë. Elira ishte gjallë, dhe ndoshta ajo tashmë e dinte që drita e kishte gjetur. Hija e së kaluar ditët, pas zbulimit, ishin të mbushura me një heshtje të rëndë, dhe një tension që i kalonte çdo frymëmarrje dritës. Çdo hap në shtëpi, çdo tingull i vogël i derës, i dërgonte mendjen tek ajo fotot e vjetra, tek letra e fshehur, tek emri i Elira që përsëritej në çdo mendim. Nuk ishte vetëm kuriozitet, ishte një nevojë për të kuptuar, për të ndërtuar një urmë të panjohurën që kishte jetuar nën hijen e saj gjithë jetën. Një mëngjes, ndërsa hite syt mbi kutim me dokumente, telefonit i shkoi një mesazh anonim. Drita, di çfarë ke gjetur. Mos kërko më shumë nëse nuk je gati të paguash çmimin. Fryma i ngriu në gjoks. Kushdo që ishte duke ndjekur, e dinte çdo hap të saj, dhe mesazhi kishte diçka të fshehtë, një kërcënim të qetë, por të fortë. Elira nuk ishte vetëm një fëmijë i humbur. Ajo ishte dikush që mund të hakmerej. Drita nuk mund të ndalte. Ajo filloi të kërkonte çdo informacion. Ish shok të familjes, fëmijë të vjetër, çdo kartë postale apo letër të harruar. Ajo gjeti një adresë të vjetër në qytetin tjetër, një banesë të braktisur në periferi, ku kishte jetuar një grua me emrin Elira Dervishi sipas fjalëve të infermieres. Kur mbërriti, dera e dyerve të shtëpisë ishte mbyllur, por kishte gjumë të qarta se dikush kishte kaluar aty kohët e fundit. Copa letra, një këpucë e vogël dhe një aromë që i ngjante asaj të nënës. Drita e kuptoi se ishte në gjurmët e motrës së saj. Kushdo që je po të gjej, përshpëriti, dhe do të kuptoj pse u fsheve nga unë. Në atë moment, një hije u shfaq në pasqyrë, një siluet që e pa për pak sekonda dhe pastaj u zhduk pas një përdeje të thyer. Zemra i rihte kaq fort sa i dukej se do të shpërthente. A ishte kjo Elira? Drita e kuptoi se nuk ishte një ndeshje e rastësishme. Një lojë kishte nisur, një lojë e cila nuk do të ndalej derisa të zbulohej çdo sekret i fshehur, çdo gënjeshtër e thënë nga prindërit e saj, dhe çdo plagë mbajtur për vite të tëra. Në ditët që pasuan, telefonata të fshehta, letra të padukshme dhe shikime misterioze e bën jetën e dritës një labirint të pasigurisë. Por ndjenja që mbizotëronte mbi të gjitha ishte një e qartë. Hakmarrja e Elirës nuk do të kishte mëshirë. Drita e kuptoi se për të mbjetuar, nuk mund të rinte vetëm si dëshmitare. Duhej të vepronte. Duhej të kuptonte se kush e kishte mbajtur Elirën larg saj, pse dhe çfarë do të bënte tani. Tani që e dyta e tyre, binjakeshe e harruar, po kthehej për të marrë atë që i takonte. Një udhëtim drejt së panjohurës kishte nisur, dhe çdo hap e afronte më shumë me të vërtetën që mund ta ndryshonte jetën e saj përgjithmonë. Drita nuk e dinte ende që çdo zbulim do ta përplas jo vetëm me motrën e saj, por edhe me errësirën që kishte jetuar nën çati për dekada. Dhe për herë të parë, ajo ndjeu se jo çdo e vërtet është e lehtë për të duruar, veçanërisht kur ajo të kërcënon të shkatërrojë gjithçka që ke njohur. Takimi i Parnata ishte e zezë dhe ngurtë si qeliku kur drita mbërriti para shtëpisë së braktisur të Elirës. Dritat e rrugës dridheshin dhe hunda i mbushi aroma e lagështirës dhe tymi të lehtë të zjarrit të kaminës. Zemra e rrite fort, por kjo nuk ishte frikë. Ishte një kombinim i ankthit dhe një kurioziteti që nuk mund ta kontrollonte. Hapi i parë brenda ishte si të hynte në një tjetër dimension. Muret e njolla, mobilje të prishura dhe fotografi të vjetra të një vajze që duke e njohur, por gjithashtu e huaj. Një gjë ishte e qartë. Kjo ishte bota e Elirës. Kush është aty? Dëgjoi një zë të ftohtë dhe të qetë nga errësira. Drita ngriti syt dhe pa një siluet në qoshe. Një vajzë me flokë të errët dhe sy të thellë që e vështronin si një gjyqtar. Zemra i dridhte, por ajo foli. Unë jam Drita. Drita Dervishi. Fjalët dolën të dridhura, por vendimtare. Hija u qetësua për një çast, pastaj u afrua dhe doli nga errësira. Sytë e saj ishin njësoj si të dritës, por më të ftohtë, më të fortë dhe me një tërheqje që tregonte një zemër që kishte njohur vetëm errësirë dhe mungesë. Drita, tha ajo, duke theksuar emrin me një dosë të çuditshme dhimbjeje dhe urrejtje të përzije. Nuk e prisja që do të visheshe me kur ajo për të më gjetur. Përse, Elira? Pyeti Drita, duke ndjer një dhimbje të thellë për çdo vit të humbur. Pse u fsheve nga unë? Elira qeshi hidhur, një tingull që i shponte shpirtin. Pse? Sepse bota nuk ishte gati për të na mbajtur të dyja. Dhe ata menduan se më largimi do të shpëtonte gjithçka. Por nuk shpëtoi. Nuk shpëtoi asgjë.
Drita u afrua një hap, por tensioni ishte i dukshëm. Nuk dua të luftoj me ty, tha ajo, por zëri i saj nuk mund të fshite zemërimin që kishte mbajtur për dekada. Elira e shikoi dhe buzëqeshi me një hije të trishtuar. Nuk është kaq e thjesht, Drita. Nuk është kur e thjesht kur dikush të merr atë që të takon, dhe pastaj zhduket nga jeta jote. Unë erdha, dhe do të marr atë që më takon. Një heshtje mbushte dhomën. Të dyja binjaket ndjenin një lidhje të pashpjegueshme dhe një tension të pashmangshëm. Çfarë kishte ndodhur gjatë gjithë këtyre viteve? Se Elira ishte larguar dhe kush e kishte vendosur përtej horizonteve të Dritës. Drita e kuptoi atë që kishte ndjerë gjithmonë pa e ditur. Binjakja e saj nuk ishte vetëm një reflektim i vetes së saj. Ajo ishte një forcë që nuk mund të ndalej, një forcë që do të kërkonte hakmarrje, dhe Drita do të duhej të vendoste nëse do ta përballonte apo do të përplasej me të. Elira ju afrua më pranë, sy për sy me Dritën. Mos u habit, tha ajo. Do të shohësh se unë nuk jam ajo që prisje, dhe asgjë nuk do të jetë më si dikur. Në atë çast, një rrufe goditi larg, duke ndriçuar dhomën me një shkëndijë të bardhë. Dy binjaket që nuk ishin takuar kurrë, por që ishin të lidhura nga njëjta gjak, qëndruan përballë njëra tjetrës. Një tension i papërshkrueshëm mbushi ajrin. Hakmarrje, dhimbje dhe një mister që do t'i shoqëronte për jetën. Drita e kuptoi diçka të vetme. Udhëtimi i saj sapo kishte filluar, dhe asgjë nuk do të ishte më e sigurt, as shtëpia, as kujtimet, as ajo që kishte quajtur familje. Plani i hiriditët që pasuan u mbushën me biseda të ndenjura, me heshtje që flisnin më shumë se fjalët. Në shtëpinë e braktisur të Elirës, dy binjaket kalonin orë të tëra duke shfletuar fotografi, letra dhe çdo copës kujtimi që mund të lidhte të kaluarën me të tashmen. Por ndërsa Drita kërkonte shpjegime, Elira kërkonte më shumë. Një drejtësi që nuk ngopej me fjalë. Nuk e kuptoj pse prindërit tanë bën këtë, tha Drita një mëngjes, duke lëvizur një foto të vjetër me dorë të dridhura. A nuk mund të na thanë të vërtetën? Të paktën të mësoja pse ata nuk na thanë asgjë, sepse e vërteta do t'i kishe vrarë. Përgjigjej Elira me zë të ulët, të ngurtë. Ata menduan se fshehja do të shpëtonte njësoj, si kur shtrydhim një plag pa e pastruar. Por plagët janë me këmbë, ato gërmojnë, dhe unë mora mësimin. Nuk lejoja askën të më largohet më. Elira kishte një qetësi që vinte nga kohë e gjatmërie. Ajo foli për ne të gjata në një shtëpi të huaj, për punë të vështirë, për fytyra që kur nuk e donin si një motër, për qëndrime që i thoshin se ajo ishte e tepërt. Ajo foli për një burr me theks të huaj që e kishte marrë atë natë në spital. Një burr që kishte premtuar shpëtim dhe i kishte dhënë një rrugë të re, por me kushtet e tij. Ai më mori për arsye që nuk do t'i di për një kohë, tha Elira një natë, duke pimëthë një filxhan çaji të dobët. Por ajo që më bëri më të fortë ishte se më mësoi një gjë. E vërteta është armik i qetësisë së atyre që kanë interes. Unë jam kthyer sepse ata që na ndoqën atëherë, po i lën shenjat e tyre ende rreth nesh. Drita e ndjeu se zemra e saj po thyhej mes dy botëve. Një motër e plagosur dhe një familje që kishte vendosur të mbyllte gojën me heshtje. Por një tjetër ndjenjë u ngrit me fuqinë e një thirrje, frikë, sepse në çdo fjalë të Elirës, në çdo lëvizje të saj, kishte një vendosur për hakmarrje që nuk mund të injorohej. Çfarë do të bësh? Pyeti Drita, duke parë përpara me sytë që ndriçoheshin nga vendosmëria. Ti thua do të marrësh, por çfarë do të marrësh me dorën tënde? Elira hithe një shikim që nuk linte vend për dyshime. Jo gjithmonë duart janë të nevojshme. Hakmarrja më e keqe është kur të prekin gjithçka që të ka marrë. Emrin, të ardhmen, paqen. Unë do t'i prish rrugët e tyre. Do t'u marr atë që ua mora. Dhe ti, e dashur motër, ose do të më mbështesësh, ose do të qëndrosh anash dhe do të mbetesh një dëshmitare. Drita ndjeu se toka i dridhej nën këmbë. Në një pjesë të shpirtit, dëshironte drejtësi, por jo çdo drejtësi. Ajo nuk mund të pranonte të shndërrohej në atë që mund t'i bëhej të tjerëve. I kujtohej nëna duke e prekur në faqe, dhe duke i thënë se njerëzit rrezikojnë kur hakmarrja shpërthen pa kufi. Ajo e dashuronte motrën, por nuk donte të humbiste veten. Megjithatë, kur verifikuan informacione dhe folën me njerëz që përmendin emra të ndryshëm, një biznesmeniere që kishte lidhje me spitalin, një infermiere që patën frikë të fliste më parë, një hotel i vogël ku ishte parë një burr me theks, Drita pa se historia shtrihej më gjerë se një vendim familjar. Kishte interes dhe pushtet, dhe këto gjëra nuk harrojnë. Elira, me kujdesin e saj të ngrirë, hartoi planin e parë. Nuk ishte plan që do të thyente kockat e dikujt. Ishte plan që do të shpërndante themelet e atyre që kishin bërë pa drejtësi. Ajo përdori atë që dinte më mirë. Informacionin, frikën dhe vetë hijen e vet. Do të fillojmë me të voglit, tha ajo. Një nga ata që mbajti heshtjen është një burr që punon ende pranë spitalit. Ai mund të jetë i thjesht, por zëri i tij do të na çojë më tutje.
Ne do t'i marrim dokumentet e tij, do t'i publikojmë ato nëse duhet. Pastaj do t'i lidhim me investitorët që kanë përfituar prej kësaj heshtjeje. Kur paraja dhe emri të lëvizin, njerëzit fillojnë të lëshojnë fjalë. Drita mendoi për mënyrat. Publikimi i dokumenteve, konfrontimi me ish-fqinjet, përdorimi i rrjeteve sociale si armë. Ishte pa njohur për atë botë, por dëshira e saj për të ditur të vërtetën dhe për të mbrojtur motrën e saj e shtynte ta provojë çdo rrugë. Ndërsa planifikonin, diçka tjetër u shfaq. Një mesazh i ri anonim, një fotografi e një letre tjetër, një emër i përmendur, Marko Gjoni. Fotografia ishte një zyrë me një tavolinë të madhe dhe libra llogaritarie. Një dorë shkruante. Ai e di më shumë se sa tregon. Elira e pa dritën me një buzëqeshje të ftohtë. E shikon, ata kanë frikë që ne të zbulohen. Dhe frika është arma jon. Ne nuk do të përdorim forcën. Ne do t'i vëmë ata të dridhen. Drita heshti. Një pjesë e saj donte të tërhiqej, por një tjetër pjesë, ajo e vogël dhe e përlotur që gjithmonë kishte fshehur zemrën, ngriti kokën dhe tha: "Nëse do të bëjmë këtë, do ta bëjmë me të vërtetë. Por unë nuk dua të humbas veten. Nuk dua që ajo që kërkon drejtësi të kthehet në një grusht urrejtje." Elira ju afrua dhe i vendosi dorën e ngrohtë mbi supe. Një veprim i rrallë butësie nga ajo që ishte mësuar të ngrihej me gur. "Ti do të mbash atë që mbetet e mira," tha Elira. "Unë do të bëj pjesën time. Ne do të ndryshojmë rregullat e lojës, por do ta bëjmë me kujdes." Natën që erdhi, ndërsa qyteti fshihte fytyrën e tij dhe dritat shuheshin, dy vajzat që nuk ishin rritur bashkë po krijonin një aleancë të brisht, si hiri që pret flakë. Ajo flak do të ndiste dritën e së vërtetës dhe do të varroste, një herë për gjithmonë, gënjeshtrat që kishin mbajtur dy jetë të ndara. Por ashtu si hiri mund të ndezet, ai gjithashtu mund të shpërndahej në erë. Dhe në mesin e atyre planifikimeve, një mendim i tmerrshëm lindi. Kush do të ishte gati ta ndante rrugën e hakmarrjes me ta, dhe cili çmim do të kërkohej në kthim?